Ne jemi në proces të projekt ligjit për shërbimin e jashtëm, i cili me ndryshimet e saj e përcakton kuotën 70-30, ndryshe nga ligji i kaluar 50-50. Kuotën e përzgjedhjes së ambasadorëve u zotua ta kthejnë të mirë të atyre të karrierës e jo politik. Më shumë se 2 vjet nga kjo deklarate kryeministrit Albin Kurti s'është përfunduar projekt ligji për shërbimin e jashtëm, që sjell këtë ndryshim, Anisa Afat Udhaqer, shori i këtij viti. Për nismën ligjore që mëton depolitizimin e shërbimit diplomatik, Ministria Punëve të Jashtme e Diasporës si ktheu përgjigje klanit në pyetje të dërguara të hënën. Një tentativë reformave në ligjin që suprek nga 2009 ai kishte mbetur në gjysmë dhe ish ministres Meliza Haradinaj. Vonesat për këtë punje ish diplomat beson se janë politike. Është duke u politizuar dhe është temë që disa kohë, për shkak të mundësisë së politizimit të Ministrisë së Jashtme dhe të Shërbimit të Jashtëm. Ndryshimi që synon edhe risi tjera në shërbimin e jashtëm po konsiderohet urgent. Me qënë se emërimi tyre shkon përmes një procedurë që është kuvend, po atje mund të vendosin mekanizmat cilat së të pak sigurojnë profesionalizm dhe meritokraci dhe ulin ndikimin politik. Me ligjin që ka, Kosova s'mund as të shfrytëzoj si duhet diplomatët që i kthehen nga shërbimi. Aktualisht nuk kemi një sistem të mirëfillt se çka ndodh me këto kategori, pra pjesë e legislacionit do të jetë edhe ky mekanizëm. Në GLPS thonë se me reformën duhet të përcaktohen edhe kritere shtesë për pranimin dhe lëvizjen e stafit në për ambasada.